ardhur kjo lëndë, kjo rënje zoti Alime Medi? Ka ardhur nga pikpyetjet e mëdha se në fakt vaksinimi ndaj fruthit mund të jetë lidhur gjithashtu edhe me autizmin? Ka ardhur për disa arsye. Një arsye e parë është patjetër dhe neglizhenca, në kuptimin që është një sëmundje që ishte e harruar, ishte harruar se çfarë ishte, dhe si rëdhoi patjetër që kur diçka nuk e ke parë me dekada, atëherë patjetër e lë dhe më pak në hije, dhe më shumë në hije, dhe kishte një farë luksi, le të themi, ajo shtyrja e vaksinës ndoshta disa muaj sa për të qenë i çikt qetë prindërit, pavarësisht se ne dimë që s'ka asnjë lloj lidhje me autizmin. Megjithatë, kishte një luks, po themi 10 vite para. Tashmë nuk kam më luks, pse se në 2018 ne kemi raportuar, Shqipëria ka raportuar 1466 raste në OBSH. Gjithmonë sa herë ne raportojmë një numër caktuar rastet janë më shumë, të jemi të qartë. Dhe kjo është 6 vite përpara. Dhe nuk është bërë praktikisht asgjë në këto 6 vite, madje situata e Covid-it e ka përkeqësuar akoma më shumë sepse ai komunikimi mbi vaksinat Covid nuk ka qenë i përshtatshëm dhe automatikisht kjo përgjithsohet edhe për vaksinat e tjera. Siç është fruthi. Tani, në veçanti këtu, ku është qetësimi? Ka një shqetësim mbi lidhjen e vaksinës fruthit me shfaqjen e sindromave të spektrit të autizmit. Po, pikërisht, sqarojmë një herë mirë këtë, sepse sipas të gjithë ekspertëve, një hipotezë e tillë nuk është e bazuar në shkencë. Jo, nuk ka asnjë lloj baze shkencore, unë nuk do rriti përsëris, sepse juve mund ta bëni shumë më mirë këtë përmes investigimeve tuaja se si dolja i përfundim me 12 persona gjithsej, një person i cili kishte konflikte interesi, përfshirë në gjyqin që kishin këta familjarë me firmën farmaceutike e me radhë, s'po hyj kësaj pjesë. Neve do hyjmë logjikës ftohtë. Në momentin që doli një sinjal i kuq alarmi, patjetër gjithë vendet e botës janë të interesuar për ditë më shumë, për ta hulumtuar më shumë dhe nga ai moment janë bërë studime mbi çerek shekulli me qindra mijëra deri në miliona fëmijë dhe nuk është parë asnjë lidhje. Po të mos hyjë kjo teknik, të përdorim thjesht logjikën tonë. Vaksina ndaj frutit është duke rënë në mënyrë drastike, e pa kundërshtuar nga institucionet, ajo është duke rënë në mënyrë drastike. Nga krahu tjetër, rastet e autizmit janë duke rënë apo janë duke hyrë? Në qoftë se do kishte qenë vaksina, do duhet që edhe ata të binin. Ndërkohë ne kemi të kundërt, rastet e autizmit janë në hipje dhe janë hipje eksponenciale. Një element i dytë, mosha jonë kemi qenë gjithë vaksinuar gati 100% ndaj frutit. Ndërkohë që problemi spektrit të autizmit ka qenë shumë minimale, nuk kanë qenë në këto prevalencë që shohim tani. Zonat rurale kanë një, sot që flasin, kanë një mbulesë më të mirë vaksinore se zonat urbane. Po ku i kemi ne rastet e autizmit? Pikërisht në zonat urbane më shumë, ku ka dhe vaksinim më të pak ndaj frutit. Shumë qartësisht shohim që nuk ka asnjë lidhje, duke përdorur thjesht logjikën, mos s'do të hyj në studim.